super lime që është bombastik. Po, në fakt, ditë në qytetin e Gjakovës është mbajtur edicioni 12 i Radio Fest. Në këtë organizim të zhvilluar nga Radio Gjakova, e cili mbahet çdo vit në nëntor ose dhjetor, morën pjesë radiot nga Mali i Zi, Kosova, Maqedonia, Lugina e Përshefës dhe Shqipëria, dhe Radio Lushnja dje u ndërrua me dy çmime. Në fakt, ky lajm na ka bërë shumë të gëzuar që gjitha. Dhe cilat ishin çmimet? Ne fituam çmimin e dytë në raportim lajmi për rastin e përmbytjes së tokave nga lumi Shkumbin dhe në studio live ishin Miguel Abdullaj dhe Anduel Gjeçi, ndërsa në teren ishte live gazetari Sajmir Mërtiri. Po kështu ne morëm dhe çmimin e tretë për një reportazh kushtuar këngëtares lushnjare Ajete Ibrahimi, reportazh i cili ishte përgatitur nga gazetari Sajmir Mërtiri. Unë jam shumë e gëzuar për veten time dhe do të doja shumë fare që të fitoni edhe një çmim për spotet që kemi bërë për pizzeri La Bontan. Tem të drejtën do isha më gëzuar. Ishte goxha i realizuar në fakt. Estel ti e meritoj atë gjë. Ne, ti je si ka fismar. Po.